Në orën 10:33 avioni i sekretares amerikane të shtetit Hillary Clinton ul në aeroportin Nën Tereza, duke ngritur kështu si parin e një vizite historike në 100 vjetorin e pavarësisë. Në aeroport, sekretaria e shtetit amerikan u prit nga një delegacion i kryesuar nga ministri i jashtëm Edmond Panariti. Në masa të rrepta sigurie, skorda e sekretares Clinton është nisur drejt pallatit të brigadave, ku u takua me presidentin e Republikës Bujar Nishani. Kreu i shtetit i ka dorëzuar zonjës Clinton dhe urdhrin e flamurit me motivacionin për kontribut dhe meritat të shquara në mbështetjen e Shqipërisë dhe kombit shqiptar në të gjitha përpjekjet për përparim dhe mirëqenie, për konsolidimin e shtetit të së drejtës dhe të një shoqërie të lirë të hapur, për ndihmën e jashtëzakonshme në anëtarësimin e Shqipërisë në NATO, si dhe për mbështetjen e çmuar për shpalljen e pavarësisë së Kosovës, për kontribut të çmuar në konsolidimin e marrdhënieve tradicionale të ngushta dhe miqësore mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo vizitë historike e zonjës Clinton, siç do ta cilësonte kryeministri Sali Berisha, zhvillohet në vigjilje të festimeve të 100 vjetorit të pavarësisë së vendit. Përpara takimit, sekretaria Clinton dhe kryeministri Berisha folën në praninë të mediave, duke vlerësuar rëndësinë e kësaj vizite, si kurorëzimi i 100 vjetëve, mbështetje të kombit dhe qeverisë amerikane për vendin tonë. Në mënyrë të veçantë, sekretaria Clinton vlerësoi progresin në konsolidimin e demokracisë, në hapjen e ekonomisë dhe në krijimin e mundësive për të gjithë popullin tonë. Every state secretary visit in Albania is a historic one. Çdo vizitë e një sekretarit të shtetit në Shqipëri është një vizitë historike, por vizita juaj është më historike sepse përkon në një përvjetor të madh të kombit tim, 100 vjetorin e pavarësisë. Në këtë kontekst ju siguroj se për çdo shqiptar prezenca juaj sot është një margaritar në kurorën e këtij përvjetori të madh. Shqiptarët janë shumë mirënjohës vendit tuaj, juve, qeverisë suaj, sepse gjatë 100 viteve ja dolëm të triumfojmë në situatat më të vështira dhe ne jemi sot një kombi lirë sepse kemi pasur privilegjin të kishim rolin përcaktues të kombit tuaj, qeverisë dhe vendit tuaj. Edhe një herë ju uroj mirëseardhjen më të ngrohtë. Kjo është një ditë e madhe për shqiptarët. Prime Minister, it's a great honor to be here on the first day of the month that commemorates your 100th anniversary of independence. Zoti kryeministër, është një nder i madh të jem këtu sot, në ditën e parë të muajit që shënon përvjetorin e 100 të pavarësisë tuaj. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë krenar të jenë partner dhe miku juaj, ndërsa ju keni vazhduar të bëni progres, të konsolidoni demokracinë, të hapni ekonominë e të krijoni mundësi për të gjithë popullin tuaj. Ne ju urojmë përzemërsisht për 100 vitet e para dhe presim të çojmë përpara bashkëpunimin e ngushtë për 100 vitet e ardhshme. Pas takimit që zhvilloi me presidentin Bujar Nishani dhe kryeministrin Sali Berisha, sekretari amerikane e shtetit Hillary Clinton u prit nga kryetaria e kuvendit Josefina Topalli. Në një seancë të veçantë të zgjedhurit e parlamentit i rezervuan kryet diplomates amerikane një duartrokitje të gjatë në shenjë nderimi dhe vlerësimi. Mirë se erdhe zonja Clinton në Shqipëri dhe në Kovendin e Shqipërisë. Në këtë atmosferë, sekretaria Clinton rikonfirmoi edhe një herë mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Shqipërinë, teksa ju drejtua kuvendit me një fjalim të posaçëm. Unë jam shumë e gëzuar që jam këtu dhe që më jepet mundësia për të folur përpara parlamentit në Shqipërinë e pavarur dhe demokratike. Është një nder veçanërisht i madh, sepse sot ju po festoni jubileun e 100 vjetorit të pavarësisë. Kryediplomatja falenderoi në mënyrë të veçantë kreun e shtetit për urdhrin e flamurit kombëtar të dhënë në nderim të figurës së saj, ndërsa kryetaria e kuvendit i dhuroi botimin e akteve të pavarësisë së Shqipërisë. Seanca e posaçme parlamentare e mbajtur me rastin e vizitës së sekretares Clinton u ndoq në sallë nga përfaqësues të trupit diplomatik të akredituar në Tiranë, përfaqësues të komuniteteve fetare, drejtues të institucioneve qendrore dhe vendore dhe përfaqësues të shoqërisë civile. Sekretaria amerikane e shtetit u takua për 15 minuta dhe me kryetarin e opozitës Edi Rama në një takim të zhvilluar në Hotel Sheraton. Kjo ishte një ditë e shkëlqyer për shqiptarët kudo ku janë dhe për Shqipërinë. Ishte padyshim një ditë shumë e shënuar edhe për mua, si kryetari i opozitës, për privilegjin që pata, për të ndarë me sekretarin e shtetit vizionin, idet,
dhe besimin në të ardhmen europiane të Shqipërisë. Po 15 minuta ka zgjatur takimi që zonja Clinton ka zhvilluar me një grup fëmijësh të talentuar, por në hotel Sheraton. Vizita e zonjës Clinton e bërë me ftesë të kryeministrit Berisha me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë, është shoqëruar nga masa shumë të larta të sigurisë, të ndërmarra në bashkëpunim mes forcave të rendit dhe forcave të sigurisë amerikane. Mirëmbrëma nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion në një emision dosje, një emision të fokusuar tek vizita e sotme e sekretares amerikane të shtetit Hillary Clinton, që ju e ndoqët me njëherë të ngjitur mbas siglës së emisionit. Ishte një përmbledhje e ditës së sotme të vizitës saj në Tiranë, një vizitë e pritur e katërtja e një sekretaresh amerikane të shtetit në Shqipëri, që nga viti 1991, që nga qershori vitit 1991, kur James Baker u bë i pari zyrtar i lartë amerikan që vizitoi Shqipërinë. Po cili ka qenë historiku i marrdhënieve Shqipëri SHBA gjatë tyre 22 viteve, ose diçka edhe më gjerë, që prej vitit 1922, kur midis dy vendeve, 10 vjet pas shpalljes pavarësisë, u vendosën për herë të parë marrëdhënie diplomatike. Emisioni sotëm do të fokusohet tek një seri kronikash, po duhet nënvizoj janë të gjitha kronikat të kohës të pamontuara, të pandryshuara, të marra me zërin dhe atmosferën e kohës nga televizioni publik shqiptar, nga arkivi qendror shtetëror i filmit, si dhe nga arkivi televizionit Klan në vitet që televizioni Klan ka mbuluar. Është një historik i të gjitha marrëdhënieve të nivelit lartë midis Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Shqipërisë, vizitave të zyrtarëve të lartë amerikan këtu, presidentit dhe sekretarëve të shtetit, si dhe vizitave të drejtuesve të lartë politik shqiptar, presidentëve apo kryeministrave në Washington dhe në institucione të tjera të rëndësishme të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Kronika e parë që ju ndoqët i takonte ditës sotme ishte një kronikë e fokusuar tek aktualiteti. Por le të përqendrohemi tani tek një kronik tjetër, një kronik që lidhet me ndoshta vizitën më të rëndësishme. I takon qershorit të vitit 2010. Është vizita, qershorit të vitit 2007 është vizita e presidentit amerikan George W. Bush, i cili u bë presidenti i parë i Shtetit Bashkuar të Amerikës që vizitonte Shqipërinë. Është një material përmbledhës i kësaj historie, sepse normalisht në kronikën e historisë së vizitave midis dy vendeve, ajo është padyshim më rëndësishme. Le ta ndjekim këtë kronikë dhe kthehemi për të ndjekur vijimsinë e ngjarjeve. Po insistoj edhe një herë, janë kronika të kohës, të pandryshuara me zërin dhe me komentin e kohës. Në orën 9:30 avioni Air Force One bërriti në aeroportin e Rinasit. Presidenti i Shteteve të Bashkuara George W. Bush dhe bashkëshortja e tij Laura Bush kanë zbritur nga avioni dhe janë pritur nga ministri i punëve të jashtme Lulzim Basha dhe kryetarët e grupeve parlamentare demokrat dhe socialist. Dy fëmijë të veshur me kostume popullore i kanë dhuruar lule dy miqve. Eskorta e presidentit amerikan është drejtuar më pas në pallatin e brigadave ku është zhvilluar ceremonia e pritjes. Rreth orës 10:10 minuta, presidenti Bush ka mbërritur në pallatin e brigadave, ku është zhvilluar ceremonia zyrtare e pritjes së tij nga presidenti i Republikës Alfred Mojsiu, si dhe përfaqësues të forcave politike dhe drejtues të institucioneve kushtetuese. Pas ceremonisë së pritjes dhe takimit me të gjithë të pranishmit, presidenti Bush është dekoruar nga homologu i tij shqiptar me urdhrin e flamurit kombëtar, në shenjë mirënjohje për rolin historik në mbrojtje të lirisë, demokracisë dhe të drejtave kombëtare në të mirë të kombit shqiptar dhe mbarë rajonit. Më pas, dy presidentët kanë zhvilluar një takim kok më kok për rreth 25 minuta, ku kanë folur për çështjen e Kosovës, zhvillimet demokratike në Shqipëri dhe antarësimin e vendit tonë në NATO. Burime zyrtare nga presidenca thanë për televizionin Klan se mes dy presidentëve është biseduar dhe për zhvillime demokratike në Shqipëri. Ata i kanë cilësuar gabimet politike si zhvillime normale të një vendi në proces demokratizimi, por kanë këmbgulur në rëndësinë e institucioneve kushtetuese të pavarura,
si shenjë një maturie politike. Presidenti amerikan George W. Bush ka shpallur në Tiranë se Kosova do t'jetë së shpejti e pavarur. Gjatë konferencës së përbashkët përshtyp me kryeministrin Berisha, presidenti Bush ka qenë i drejtë për drejtë dhe i prerë në këtë qendrim. Atmosfera festive e kryeqytetit dhe qytetarët që kishin dalë në rrugë nuk i kanë shpëtuar vëmendjes së presidentit amerikan, por një takim informal i programuar pas dreke në qytetin e vogël të Fushkrujës do të mbahet më gjatë nga i gjithë opinioni botëror. Kjo pasi për herë të parë një president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka thyer protokollin e sigurisë dhe është takuar fizikisht me qytetarët që kishin dalë në mënyrë masive në shesh. Por e sigurt është se askush nuk e kishte parashikuar se do të mund të shikonin pamje të tilla si në qytetin e Fushkrujës, ku vetë presidenti Bushi është kundërpërgjigjur me të njëjtën ndjeshmëri ndjenjave të sinqerta të këtyre qytetarëve. Ashtu si po ka që sigurt është se momente të tilla do të haseshin edhe në Tiranë, nëse kreu i shtëpisë së bardhë do të kishte lëvizur në këmbë apo në çdo qytet tjetër të Shqipërisë. Kjo sepse duke perifrazuar agjencitë e huaja të lajmeve, në Shqipëri presidenti Bush është më i sigurt se në vendlindjen e tij. Dhe po ka që sigurt është se mikpritja shqiptare do të mbetet e pashlyer edhe në kujtesën e vetë kreut të shtëpisë së bardhë. Ishte Ramizalia i që i pari do të tentonte të hapte atë që mund të quajë Shqipëria komuniste drejt Shtetet Bashkuara të Amerikës. Hodhi sinjalin e parë në janar të vitit 1990 kur tha që Shqipëria mund të ishte e hapur për të vendosur marrëdhënie diplomatike me SHBA-n dhe Bashkimin Sovjetik, marrëdhënie të cilat i kishte mohuar për një periudhë 46 vjeçare. Por, ishte Ramizalia i cili rrëfen, ose dëshmon një intervistë të vitit 2007, që ata kishin marrë sinjale nga Shtetet Bashkuara të Amerikës që tentonin rivendosjen e marrëdhënieve që në vitin 1984. Le të ndjekim dëshminë e Ramizalisë, i cili tregon se si ishte ky raport dhe se si i dha ai dorën për herë të parë një presidenti amerikan mas një po e quaj mungese 46 vjeçare në shtator të vitit 1990 në asamblen e përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, në asamblen e radhës, sesionin e radhës të Asamblesë Kombeve të Bashkuara në New York, me ndërmjetësinë e Armand Hammerit, një manjati amerikan të naftës. Në fillim ka qenë viti 1984, ishte gjallë në Verhoxha, kur erdhi një propozim nga ana e Anglisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të diskutohesh për vendosjen e marrëdhënieve midis vendeve tona, duke marrë shkas çështjen e floririt shqiptar që ishte bllokuar në bankat angleze pas incidentit Korfuzit. Që aty filluan bisedimet për vendosjen e marrëdhënieve diplomatike, zgjidhjes së problemit të floririt dhe gradualisht edhe të vendosjes marrëdhënie diplomatike. Por ky proces zgjati shumë kohë, këto bisedime zgjatën dhe përfundimisht mbaruan rreth vitit 1990. Po zyrtarisht vendosja e marrëdhënieve diplomatike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është bërë në fillim të vitit 1991. Në shtator të vitit 1990 unë isha në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mbledhjen e Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Unë përveç kontakteve me Kombet e Bashkuara, me kërkesën e drejtorit të përgjithshëm të Occidental Company, Petroleum Company, Armand Hammer, takova këtë për të biseduar me te për çështjet e kërkimeve të naftës në Shqipëri. Pasi shkëmbyem mendime së bashku, në fund ai më pyeti, dëshiron të takosh presidentin Bush?
Unë ju përgjigja, do ishte një nder i madh për mua që të takoj presidentin Bush. Dhe kaq. Kur shkova u ktheva në hotel, pas një 2 orësh, më vjen një email nga në zotit Armand Hammer, i cili më njoftonte që presidenti Bush nuk kishte mundësi të më takonte veças, por të nesërmen ishte një takim i kryetarëve të delegacioneve që kishin ardhur në mbledhjen e asamblesë së përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Atje do të vinte presidenti Bush dhe do të takojë në mënyrë të veçantë edhe tyra. Dhe vërtet kështu ndodhi. Në atë pritje, presidenti Bush erdhi dhe takoi edhe delegacionet e tjera, po takoi edhe delegacionin tonë dhe mua personalisht. Por, kuptohet, nuk mundet të bisedonim gjatë me njëri tjetrin. Më tepër disa fraza. Unë shpreha mendimin që Shqipëria po ecën përpara dhe brenda kuadrit të saj po përpiqet që të futet në rrugën e zhvillimeve demokratike. Presidenti Bush, masi më dëgjoi me vëmendje, më tha që ju në rrugën tuaj do të keni mbështetjen e Shtetit të Bashkuara të Amerikës. Në qershor të vitit 1991, sekretari amerikan i shtetit James Baker vendosi të vizitojë Shqipërinë. Do të ishte zyrtari i parë i lartë që do të vizitonte Shqipërinë pas rivendosjes marrdhënieve diplomatike në 12 mars të vitit 1991, pra pak muaj më parë, marrëveshje e rifillimit marrdhënieve diplomatike nënshkruar në Washington midis ministrit jashtëm shqiptar Muhamet Kaplani dhe homologut amerikan James Baker në praninë e përfaqësuesve të opozitës së re shqiptare, e cila ishte bërë në një farë mënyrë garante e rivendosjes këtyre marrdhënieve diplomatike. Pra, në qershor të vitit 1991, James Baker vendosi të vizitojë Shqipërinë në një miting që ka mbetur thellë dhe kujtesën e shumë prej atyre që kanë qenë sheshin Skënderbej atë ditë dhe që padyshim përbën një prej pritjeve më entuziaste që një sekretar amerikan shteti ka njohur gjatë gjithë jetës tij, gjatë gjithë historisë së diplomacisë amerikane në përbot. Ndoshta vetëm mbas luftës dytë botërore mund gjejë një entuziazëm i tillë. Ne kemi 2 kronika të bashkuara me njëra tjetrën. E para i takon emisionit Zonë Ndaluar të kolegut Andi Bushati dhe e dyta i takon televizionit publik shqiptar të asaj kohe. Insistoj edhe një herë, gjitha kronikat që do të ndiqni janë me filozofinë e kohës, zërin e kohës dhe me montazhin e kohës, nuk është prekur asnjëra prej tyre për të treguar se si është sjell dhe si është përcjell ose si janë përcjell këto vizita në atë kohë. Le ta ndjekim. Jehona e vizitës së sekretarit të departamentit amerikan të shtetit, zotit James Baker, u prap në të gjithë Shqipërinë, duke u bërë kudo burim shprese e optimizmi për të kapërcyer gjendjen e rënde ekonomike dhe krizën e madhe të besimit. Të gjithë qytetarët e Tiranës, si edhe të ardhur nga shumë rrethet vendit, mendojnë si e si të jetojnë sa më pranë e plotësisht emocionet e kësaj vizite historike. Në orën 9:05 të datës 22 qershor, zoti Baker dhe bashkëshortja e tij, zonja Suzan, mbritën në aeroportin e Rinasit. Për të pritur miqt nga Amerika, kishin dalë kryetari i Këshillit Ministrave Ylli Bufi, kryetari i Kryesisë së Kuvendit Popullor Kastriot Islami, zëvendës kryetari i Këshillit Ministrave dhe Ministri i Ekonomisë Ngramos Pashko, Ministri i Punëve të Jashtme Muhamet Kaplani, si edhe antar të qeverisë, deputet të Kuvendit Popullor, drejtues të partive politike dhe përfaqësues të sindikatave dhe të institucioneve të ndryshme. Ndodhej gjithashtu edhe kryetari i delegacionit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për hapjen e ambasadës në vendin tonë, zoti William Rayson. Gjatë rrugës për në hyrje të Tiranës, mijëra vet ishin grumbulluar duke i bërë miku të lartë një pritje të ngrohtë dhe mjaft entuziaste. Në sheshin Skënderbej ishin grumbulluar mbi 100.000 vet, punonjës të ndërmarrjeve, institucioneve të rinje dhe të reja. Vizitën e parë, zoti Baker e bëri në xhaminë e Tembeut, ku u prit nga imami i saj, Kadri Hoxha, si edhe nga Bajram Mehmetaj, i krye gjyshatës së Bektashive. Mes tyre ishte edhe kancelari i krye peshkopatës ortodokse shqiptare në Boston, At Artur Liolin. Kjo vizitë
koincidon edhe me festën islamike të Kurban Bajramit. Nga xhamia, zoti Baker dhe personat që e shoqërojnë u drejtuan për nga tribuna e ngritur përpara monumentit të Skënderbeut. Kryeministri Ylli Bufi përshëndeti dhe i uroi mirëseardhjen zotit Baker, e ndër të tjera tha se ju jeni përfaqësuesi i parë i lartë i popullit amerikan që me vizitën tuaj futeni në historinë e Shqipërisë. Ky urim i fuqishëm i popullit në këtë manifestim madhështor është mesazhi i miqësisë, mirënjohjes dhe respektit që ky popull i lashtë dhe i vogël i dërgon nëpërmjet jush popullit amerikan dhe presidentit Bush. Me këtë rast, kam kënaqësinë e veçantë të shpall zotin Baker, qytetar nderi të Tiranës. Mes një entuziazmi të madh të popullit të kryeqytetit, e mori fjalën zoti Baker. And on behalf of President Bush and on behalf of the American people, në emër të presidentit Bush dhe të popullit amerikan, I come today to say to you, unë ndodhem mes jush sot që të pohoj, freedom works, liria jep rezultate. Lidhur me pranimin e Shqipërisë në SHBA, zoti Baker tha: ne e morëm këtë vendim në përgjigje të kërkesës dhe dëshirës suaj që të jeni pjesë e Evropës, dhe sot këtu pohoj se Shqipëria është pjesë e Evropës. Mesazhi im është ky: mirëseardhët në radhët e popujve të lirë. Ju jeni me ne dhe ne jemi me ju. Presidenti i Republikës së Shqipërisë, Ramiz Alia, priti në Pallatin e Brigatave sekretarin e Departamentit të Shtetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Gjatë bisedës, ai i tha se në Shqipëri po ndodhin transformime rrënjësore demokratike. Dhe duke ecur në rrugën e demokracisë, ne kemi besim se do të gjejmë përkrajin dhe mbështetjen e gjithanshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ashtu si edhe të komunitetit ndërkombëtar, në mënyrë që të kapërcejmë vështirësitë dhe të japim rrugë të gjithanshme zhvillimeve të mëtejshme demokratike. Pas dite, zoti James Baker vjen në serinë e Kuvendit Popullor, ku pritet nga kryetari i kryesisë së Kuvendit, zoti Kastrioti Islami. Në përshëndetjen e rastit, zoti Kastrioti Islami tha ndër të tjera: kam kënaqësinë e veçantë t'ju uroj mirëseardhje në vendin tim, i cili po përjeton aktualisht ngjarje të mëdha historike në rrugën e pakthyeshme të demokracisë, në futjen e tij në rrjedhën e proceseve demokratike europiane e botërore. Thank you very much, Mr. Chairman and members of the Assembly. Ju falemnderit zoti kryetar dhe anëtarët e Kuvendit Popullor. I want to first say how touched I was and all of my delegation were. Dëshiroj të them fillimisht se sa i prekur jam personalisht dhe anëtarët e delegacionit tim për mirëpritjen tuaj. With the incredible reception that we have received here in Tirana today. And I know that reception unë e di se kjo pritje was not directed at me personally, nuk drejtohej personalisht ndaj meje, but rather at what I stand for and represent. Por drejtohej ndaj shtetit të cilin unë përfaqësoj. Në vazhdim, zoti Baker tha se me rivendosjen e marrdhënieve diplomatike midis vendeve tona dhe me vizitën time sot këtu, unë i them popullit të Shqipërisë: Amerika po kthehet tek ju. Unë kam një mesazh të thjeshtë për anëtarët e këtij kuvendi dhe për çdo qytetar të këtij vendi. Ky mesazh është se në rrugën e lirisë ne duhet të shkojmë gjithnjë përpara. Në përfundim, miq të dashur, më lejoni të theksoj se unë shpresoj që nga sot populli amerikan dhe populli shqiptar do të besojnë në të njëjtat ideale,
një qeveri të hapur, mjete të hapura të informacionit, një ekonomi të hapur dhe një shoqëri të hapur, për arsye se, miq të dashur, këto do t'ju sigurojnë lirinë dhe liria jep rezultate. Sekretari i Departamentit të Shtetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, James Baker, përfundoi me sukses vizitën e tij një ditore në Shqipëri. Për të përcjellë mikun e madh amerikan, kishin dalë kryetari i Këshillit Ministrave Ylli Bufi, kryetari i kryesisë së Kuvendit Popullor Kastrioti Islami, zëvendës kryetar i Këshillit Ministrave dhe Ministri i Ekonomisë Dr. Gramos Pashko, Ministri i Punëve të Jashtme Muhamet Kaplani, si dhe kryetari i Partisë Demokratike Dr. Sali Berisha, kryetari i Partisë Socialiste Fatos Nano, përfaqësues të Omonjas e të tjerë. Vizita e zotit Baker në Shqipëri përcjell mesazhin politik, e bën më të besueshme angazhimin e Shqipërisë në proceset botërore dhe hap rrugën për një bashkëpunim më të frytshëm në komunitetin botëror. Sekretari i Shtetit Amerikan James Baker del nga xhamia e Tiranës dhe merr drejtimin për tek monumenti i Skënderbeut, tek tribuna që është ngritur poshtë të tij. Nga kryetari i Këshillit Ministrave Ylli Bufi, Ministri i Punëve të Jashtme Muhamet Kaplani dhe personalitetet të tjera të larta shtetërore dhe partijake. Pra kjo ishte vizita entuziaste e James Bakerit në Tiranë, por me njerë mbas kësaj vizite ndodhen ndryshime në Shqipëri. Forcat e djathta fituan për herë të parë zgjedhjet mbas një distancë kohore prej 48 vitesh dhe presidenti i parë i zgjedhur postkomunist i Shqipërisë, Sali Berisha, u ftua për një vizitë në Washington, për një takim me presidentin e atëhershëm George Herbert Bush, pra Bushi baba, siç njihet në terminologjinë e përditshme, një takim që u zhvillua në qershor të vitit 1992 në shtëpinë e bardhë. Ne kemi dy kronika, një kronik e kohës, pra kronika e televizionit publik shqiptar të asaj kohe të vitit 1992 dhe një dëshmi e Sali Berishës në vitin 2007, i cili rrëfen se cili ishte thelbi i këtij takimi prej afro 45 minutash. Thelbi i tij ishte shqetësimi. E para ishte një lloj mbështetje për forcat e reja që kishin ardhur në pushtet antikomuniste në Shqipëri dhe e dyta ishte shqetësimi i madh i administratës amerikane për çështjen e Kosovës. Le të ndjekim pra këto dy materiale filmike të ngjitura me njëra tjetrën, kronika e kohës dhe dëshmia e vitit 2007 e Berishës për atë që kishte ndodhur në çfarë ishte biseduar në takimin me Bushin. Dita e 15 qershorit në Washington është krejt e veçantë. Për herë të parë në historinë e Shqipërisë, një president shqiptar do të takohet me një president amerikan në shtëpinë e bardhë. Dy figura që kanë bërë mjaft në vendet e tyre në shërbim të demokracisë. Gazetar e fotoreporter të shumë të interesuar për këtë takim. Në orën 13:30, zoti Sali Berisha, presidenti i Republikës së Shqipërisë, takohet me presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, George Bush. Një takim i ngrohtë, i hapët, miqësor, i cili nga 35 minuta i parashikuar zgjat plot 45 minuta. Një rast i veçantë. Për rëndësinë që kishte kushtuar këtij takimi, pala amerikane flet dhe fakti që të pranishëm në bisedime ishin dhe sekretari i shtetit James Baker dhe këshilltari presidencial për sigurinë kombëtare Brent Scowcroft. Edhe ky
një rast i veçantë për protokollin zyrtar. Nga pala shqiptare janë të pranishëm edhe ministri i punëve të jashtme Alfred Sereqi dhe kryetari i Komisionit të Jashtëm të Kuvendit Popullor Eduard Selami. I veçantë për protokollin është edhe fakti që vetëm 2 muaj pas zgjedhjeve demokratike, presidenti Bush pret presidentin Berisha dhe i njofton atij ditën e kësaj pritje aktin e firmosjes për Shqipërinë të statusit kombit më të favorizuar, si dhe dhënien e një ndihme shtesë për $25 milion, 16 për të cilave për industrinë tekstile, duke e çuar në total kështu në $83 milion ndihmën amerikane për Shqipërinë. Në këtë takim, presidenti Bush shprehu përkrahjen e tij të plot për rrugën që ndjek Shqipëria dhe se çdo njeri përshëndet atë që ju jeni duke bërë në një vend ish stalinist. Unë e di tha ai që regjimi në Shqipëri ka qenë i egër dhe si pasojë edhe vështirësitë tuaja të mëdha. Në nënshkrimi i kësaj marrëveshje është hakt historik për Shqipërinë dhe popullin shqiptar, tha zoti Berisha në çastin kur presidenti Bush i dhuron stilografin në nënshkrimit të marrëveshjes. Nga ana e tij, zoti Bush, duke ju drejtuar zotit Berisha, thotë se shpresoj që vizita juaj në Kongresin Amerikan do të nxjisë atë që ta ratifikojë sa më shpejt këtë dokument. Unë nga ana ime, nga shtëpia e bardhë do të bëhet çështë e mundur, ndonse jam i bindur se nuk do të ketë asnjë kundërshtim, sepse përsëris të gjithë jemi të kënaqur për atë që ju po bëni. Pastaj, zoti Berisha i bën një ekspoze situatës në Ballkan e sidomos në ish Jugosllavi, duke theksuar se regjimi diktatorial i Miloševićit është përgjegjës për tragjedinë në Jugosllavi dhe se Serbia duhet të përjashtohet nga KSBE dhe Organizata e Kombeve të Bashkuara sa kohë shkel në mënyrë flagrante parimet e tyre. Zoti Berisha vlerësoi qëndrimin amerikan ndaj Jugosllavisë dhe theksoi se embargoja po jep rezultatet e saj. Pastaj presidenti Berisha u ndal në gjendjen e rëndë të shqiptarëve në Kosovë dhe rrezikun e një masakre nga ana e Serbisë. Shqipëria dhe shqiptarët janë dhe do të jenë faktor stabiliteti në rajon. Në fund të takimit, presidenti Bush i thot presidentit Berisha se ju do të keni mbështetjen tonë të plot, politike dhe ekonomike në rrugën tuaj për demokraci. Ndërsa presidenti Berisha nga ana e tij e fton presidentin Bush për një vizitë në Shqipëri, ftesë e cila u pranua me kënaqësi. Pasi diskutuam në prani të medias, pasi me presidenti Bush më njoftoi për marrëveshjen dhe ndihmën që i kishte akorduar Shqipërisë në atë periudhë shumë të vështirë dhe me njërë pas largimit të mediave, biseda nisi me Kosovën. Presidenti Bush mori një atlas, hapi hartën, Kosovën dhe më pyeti për situatën. I thash se Shqipëria është e vendosur të bëjë çdo përpjekje për të parandaluar një konflikt. Unë jam drejtuar atij zoti president, nuk mund të ketë për ne alternativë tjetër vetëm reagimin si një komb i vetëm. Më thot, çfarë ne kupton ti me këtë? I them, kemi sinqert. Nuk mund të më shkojë nërmend mua që unë të mbyll kufit. Nuk mund të më shkojë nërmend mua që unë të mos ndihmoj me çfarë të kem mundësi qendresin e atyre që lanë shtëpitë e tyre mijëra vjeçare. Presidenti pati një reagim pozitiv. Ndofta nga sinqeriteti, ndofta nga mënyra se si unë e ekspozova, por me thot right point. Pastaj, natyrisht, diskutimi u përqendrua tek Shqipëria, por ishte një takim shumë i përzemërt, një takim i cili krijoi një lloj marrëdhënie, do thosha, mjaft të veçantë. Historiku i këtyre marrëdhënieve vijon akoma më tej me një vizitë surprizë, një vizitë që nuk i takon një zyrtarit të lartë amerikan, por një ish zyrtarit të lartë amerikan ndër më të lartët. 2 presidentë të Shtetit Bashkuar, ish presidentë të Shtetit Bashkuar të Amerikës, kanë vizituar Shqipërinë në harkun e këtyre viteve. I pari është Jimmy Carter, i cili mbriti në Tiranë shtator të vitit 1993. I dyti është George Bushi, i cili mbriti në Tiranë në vitin 1994 për të rikthyer sërish në vitin 1996. Për fat keq, kronika e vitit 1994 nuk gjendet, por ne kemi gjetur kronikën e kohës së mbritjes ish presidentit amerikan Jimmy Carter në aeroportin e Rinasit në shtator të vitit 1993. Le ta ndjekim.
Avioni në bordin e të cilit ndodhe ish presidenti amerikan Jimmy Carter preku tokën shqiptare në ora 22:10. Është hera e parë që në vendin tonë vjen një ish presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Presidenti Berisha dhe zonja Berisha i uruan mirëseardhjen zotit dhe zonjës Carter. Për të pritur personalitetin e lartë amerikan, kishte dalë gjithashtu dhe ministri i jashtëm Alfred Sereqi, si dhe kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Alice Pahia. Asistoi gjithashtu dhe ambasadori amerikan në Tiranë, William Ryerson. I pyetur rreth qëllimit të vizitës, zoti Carter tha: Well, we wanted to come and pay our respects to your president and to the people of his country. Unë erdha për të respektuar presidentin tuaj dhe njerëzit e këtij vendi që po shkojnë drejt lirisë dhe demokracisë. Unë do të bisedoj këtu me personalitete rreth këtij procesi në të cilin ju pahecni shumë mirë. Zoti president, si e çmoni vizitën e zotit Carter në Shqipëri? Unë e konsideroj një ngjarje jashtëzakonisht rëndësishme në marrdhëniet midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara. Jam shumë i gëzuar që e presonte presidentin Carter, i cili është personaliteti i parë botror që ka përshëndet dhe inkurajuar lëvizjen demokratike opozitare në Shqipërinë atë kohë. Dhe mbas se vizitës Jimmy Carterit, tash është një vizitë e dytë e ish presidentit George Herbert Bush, pra Bushit baba, i cili mbriti në Tiranë vitin 1994 në një vizitë private, por për të rikthyer sërish në vitin 1996, që është ta ndjekim nga kronikat e kohës. Në korrik të vitit, për të vazhduar pra me ecurinë e marrdhënieve shqiptaro-amerikane të perceptuar përmes kronikave të kohës dhe dëshmive të mëvonshme të protagonistëve të tyre. Në vitin 1995, në korrik vitin 1995, presidenti shqiptar Sali Berisha mori një ftesë direkte, një ftesë të presidentit amerikan Bill Clinton për të vizituar shtëpinë e bardhë në 4 shtator të vitit 1995. Do të ishte vizita e parë e një presidenti shqiptar zyrtare, ndërkohë që më përpara saj kishte qenë vizita e presidentit tek presidenti republikan George W. Bush. Do të ishte hera e parë që presidenti do të kishte një agjendë të plotë në të gjitha nivelet e takimeve. Në fakt, ai mbriti në shtëpinë e bardhë në 4 shtator të vitit 1995 për t'u takuar shoqëruar nga zëvendës kryeministri Dylber Vrioni dhe ministri i jashtëm Sereqi, Alfred Sereqi, për t'u gjendur përballë një paneli ndoshta ndër më përfaqësuesit të administratës amerikane. Presidenti Bill Clinton do ta priste atë në shoqërinë e zëvendës presidentit Al Gore, të sekretarit të jashtëm, sekretarit të shtetit Warren Christopher dhe the National Security Advisor, pra këshilltarit për sigurinë kombëtare Anthony Lake. Të 4 përfaqësuesit së bashku me një numër po i quajtur diplomatësh tjerë amerikan ku përfshihej dhe Chris Hill, i ngarkuar me punë në Tiranë ose për diplomat në Tiranë në fillim të viteve 90, zhvilluan një bisedë që zgjatej rreth 1 orë e 15 minuta, 1 orë e 10 minuta në dhomën ovale të shtëpisë bardhë. Ne do të ndjekim tani 3 kronikat kohës, të cilat përmbledhin në një farë mënyrë të gjithë vizitën e Sali Berishës, presidentit Sali Berisha në Washington në shtator të vitit 1994. Kronika e parë që i takon takimit tim me presidentin Bill Clinton dhe të gjithë atmosfera e pritjes dhe bisedës aty, do të ndjekim pas intervistën, vizitën e tij në Capitol Hill, ku u takua me kreun e opozitës republikane të përfaqësuar nga Bob Dole, si dhe me John McCainin, një përfaqësues republikan, drejtues i Institutit Republikan, i cili do të bëjë në vitin 2008 kandidati për president i republikanëve përballë Barack Obamas, presidentit aktual të Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe për të vijuar pas në një ceremoni shumë befasuese, që ishte ajo në Pentagon, ku ai u prit nga William Perry, sekretari amerikan i mbrojtjes, në një ceremoni ushtarake ku pati dhe të shtëna topash. Le të ndjekim të 3 këto kronika. Insistoj edhe një herë të them që janë kronika të kohës, siç janë transmetuar në atë kohë dhe i takojnë të vetmit televizion që ishte në atë kohë televizionit publik shqiptar. 12 shtator 1995, shënoi apogjeun e vizitës së presidentit Berisha në Shtetet e Bashkuara. Takimi në shtëpinë e bardhë ja çdo parashikimi u zgjat 25 minuta mbi kohën e parashikuar.
presidenti Clinton dhe bashkëpunëtorët e tij më të ngushtë, zëvendës presidenti Al Gore, sekretari i shtetit Warren Christopher, këshilltari për sigurimin kombëtar Lake e tjerë, i shprehen presidentit Berisha për krajen amerikane. Dy ishin çështjet kryesore që u diskutuan në takim: marrdhëniet dypalçe dhe situata në rajon. Në çështjen e dytë, Kosova u trajtua gjithësisht nga presidenti Berisha. Ju jeni një vend i vogël, por keni vëmendjen tonë të madhe, i tha presidenti Clinton presidentit Berisha. Në kuadrin e bashkëpunimit dypalësh, presidenti amerikan u shpreh për rritjen dhe intensifikimin e këtij bashkëpunimi jo vetëm politik dhe ushtarak, por dhe ekonomik. Thank you very much. I'm very thankful for all your assistance. I hope to see you out there. Thank you. Në Capitol Hill, një nga institucionet më të fuqishme politike amerikane, qendër e Senatit dhe dhomës së përfaqësuesve amerikan, presidenti Berisha takohet me një seri kongresmenësh dhe senatorësh amerikan. Një takim të gjatë emisor në një nga ambientet e hapura të Capitol Hillit, presidenti pati me kryetarin e shumicës republikane në Senatin amerikan, senatorin Bob Dole, një nga kandidaturat më të forta të partisë së tij për president në zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Senatori Dole u interesua për përparimet e demokracisë në Shqipëri, marrëdhëniet me fqinjet dhe gjendjen në Kosovë. Në një intervistë për televizionin shqiptar, Bob Dole theksoi edhe një herë tezën e tij se heqja e sanksioneve dhe embargos ndaj Serbisë duhet të lidhet edhe me çështjen e Kosovës. Komiteti i marrëdhënieve me jashtë i dhomës së përfaqësuesve i kryesuar nga kongresmeni Benjamin Gilman organizoi një takim me presidentin Berisha, në të cilin presidenti foli gjatë për avancimin e të drejtave të njeriut e minoriteteve në Shqipëri dhe situatën e shqiptarëve në vendet fqinje në Ballkan. Presidenti ju përgjigj pyetjeve të kongresmenëve, të cilët ndoqën me interes komentet e tij. Në këtë takim, në të cilin morën pjesë edhe kongresmen të tjerë që s'ishin antar të këtij grupi, por që janë interesuar prekosh për vizitën e presidentit Berisha në SHBA, si kongresmeni Kennedy, Porter e tjerë, u diskutua në mënyrë të veçantë për çështjen e Kosovës dhe për domosdoshmërinë e zgjidhjes së çështjes kosovare në kuadrin e planeve aktuale për zgjidhjen e krizës në ish Jugosllavi. Kongresmenët, një pjesë e mirë e cilëve e njohin nga afër gjendjen në Shqipëri pas vizitave të shumta, vlerësuan arritjet e saj në vitet e fundit, kur në Amerikë bëhej lufta për ndërtimin e demokracisë. Me interes edhe takimi me senatorin McCain, antar i Komitetit të Shërbimeve të Armatosura Amerikane dhe kryetari i Institutit Republikan. Unë, tha McCain, jam një nga mbështetësit tuaj më të fuqishëm, vlerësoj shumë mbështetjen tuaj për përpjekjet tona për paqe në rajonin e Ballkanit. Para fillimit të bisedimeve, për nder të presidentit Berisha, u organizua një ceremoni ushtarake. Nga burimet të shtypit të Pentagonit, mësuam se ceremonitë të tilla nuk organizohen për të gjithë kryetarët e shteteve që vinë në Pentagon.
Në përfundim të ceremonisë, Berisha dhe Peri vijuan në kabinetin e sekretarit të mbrojtjes, ku deklaruan për gazetarët. Së pari, dua të falenderoj presidentin Berisha për nderin që i bëri doktor Kruzelit dhe ne, duke i dhënë emrin e tij një pjesë të spitalit ushtarak në Tiranë. Jam shumë i emocionuar për ceremoninë që u organizua atje. Doktor Kruzel ishte një mik i vërtet i Shqipërisë. Presidenti Clinton më siguroi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të shtojnë ndihmën dhe bashkëpunimin ushtarak me Shqipërinë dhe do të mbështesin përpjekjet e Shqipërisë për të hyrë në NATO. Jam shumë i kënaqur me këtë bashkëpunim dhe mendoj se ardhmja e tij është e shkëlqyer. Shqipëria ka krijuar dhe do të krijojë në të ardhmen lehtësira aeroportuale për NATO-n për të bërë të mundur përfundimin me sukses të operacioneve të saj ushtarake. Por natyrisht që kjo vizit pati edhe një hon në mediat europiane, jo vetëm mediat amerikane si CNN, por Euronews, Rai dhe kanalet e tjera televizive i kushtuan mjaft vëmendje dhe mjaft komente për një fakt të thjeshtë. Sipas tyre, pritja që ishte rezervuar presidentit shqiptar në Washington kishte të bënte me diçka që pritet ndodhte në rajon. Në fakt, shtypi europian nuk kishte faj, sepse pak kohë më pas, rreth 3-4 vjet më pas, do të fillonin ato që quheshin ngjarjet e Kosovës, që tronditën Ballkanin dhe impenjuan diplomacinë amerikane dhe në pas të gjithë administratën amerikane në një prej nismave më të rëndësishme që NATO-ja kishte marrë në historinë e saj, nisma e parë rëndësishme e NATO, siç ishte bombardimi i ish Jugosllavisë. Por i kthehemi sërish në kronologjinë e zhvillimeve të raporteve shqiptaro-amerikane në nivelet e larta. Vizita në Washington e presidentit Sali Berisha mbetej e fundit, mbetej e dyta, por dhe e fundit e një niveli të tillë në raportet midis dy vendeve. Asnjë president dhe asnjë kryeminist tjetër shqiptar nuk pati mundësi që të shkelte në një format të tillë në shtëpinë ovale për takime të këtij niveli, duke përjashtuar këtu vizitën të jetë të rëndësishme të presidentit George W. Bush në Tiranë në qershor të vitit 2007. Por duke ndjekur sërish kronologjinë e kohës, Sali Berisha, presidenti i Shqipërisë, rikthehet sërish në Shtetet Bashkuara të Amerikës në tetor të vitit 1995 për të marrë pjesë në festimin e 50 vjetorit të krijimit të Organizatës Kombeve të Bashkuara. Ai merr pjesë në një summit të madh krerëve të shteteve që e shfrytëzon njëkohësisht për të bërë një vizitë tek ish presidenti amerikan George Herbert Bush, ish presidenti që kishte humbur zgjedhjet vitin 1992 përballë Bill Clintonit dhe që jetonte në Houston të Texasit në rezidencën e tij. George Bush i ftoi presidentin shqiptar në Houston në një kronikë që vjen sërish e përgatitur nga televizioni publik shqiptar i asaj kohe, siç ekzistojnë gjitha kronikat, janë kronikat të kohës me zërin dhe montazhin, siç janë transmetuar atëherë për të parë siç ka qenë. Le të ndjekim vizitën e Berishës në Houston të Texasit, presidentit Berisha në Houston të Texasit në atë kohë. Këtë herë, ndërsa në New York ishin prezent mbi 160 kryetar shtetesh dhe qeverish, zoti Bush kishte si mik special të tij presidentin e Shqipërisë, Sali Berisha. Also, you paid a great contribution, you gave a great contribution in the continuation of our friendly relations, and I'm very happy to see first. I got a very, very good understanding, and I was happy that despite the attempts made in Washington, yes. We're going to have an orange. Much better. Yes. So anyway, but that seems to be a little better now? Very, yes. Good. Last month I have had a loving very well. Special guest today, and he was most... Jam shumë krenar që kam Berishën këtu si mik special, deklaron pas takimin me të zoti Bush. Ai më priti mua dhe Barbarën në Shqipëri. Kam respekt të madh për atë që ka bërë ky udhëheqës për vendin e tij, një vend që ka qenë i izoluar nga bota. Për shkak të udhëheqjes së presidentit Berisha, ky vend është orientuar drejt ekonomisë së tregut dhe institucioneve demokratike. Prandaj, ai ka krijuar respekt të plotë tek ne dhe jam i bindur se edhe presidenti Clinton do të shprehë të njëjtën gjë. Mirë se erdhët në Texas. Welcome to Texas, and we're glad. Thank you very much. I would like to emphasize that I am indeed very happy, very happy. Jam shumë i gëzuar që jam mysafir tek Bushi dhe familja e tij dhe falenderoj edhe një herë për rolin e rëndësishëm që ka luajtur për shëmjen e diktaturave në lindje dhe në Shqipëri, deklaroi presidenti Berisha. Kontributi i zotit Bush është i madh për krijimin e miqësisë midis Shqipërisë dhe Amerikës, si dhe për gjithçka që ai ka bërë për lirinë. But if we do this trip of George's wife, I don't know about George, I don't think he would be there, and Jeb's. Can I get a good picture here? Yes.
Por George Herbert Bush do rikthehej sërish në Shqipëri, sikur se thash, në vitin 1996, në qershor të vitit 1996, i shoqëruar nga Colin Powell, ish shefi i shtabeve të përgjithshme të ushtrisë amerikane, heroi i luftës parë të Irakut në vitin 1991, personalitet i rëndësishëm që sapo kishte botuar librin e tij Udhtimi im amerikan. Ata ishin të ftuar nga Lacis, një miliarder grek, miku i tyre dhe për të bujtur në Greqi, dhe kërkuan që së bashku me Lacisin dhe me jatin e tij të vizitonin Shqipërinë. Në qershor të vitit 1996, ata u pritën nga presidenti Sali Berisha në rezidencën shtetërore të Vlorës, në një takim që ka mbetur një vizitë private, e cila ka mbetur e fiksuar në kamerat e televizionit publik shqiptar të asaj kohe, që vjen sërish përmes të njëjtës kronik, pra përmes të njëjtës kronik lajmesh e transmetuar në atë kohë. Le ta ndjekim pra vizitën e Colin Powell dhe George Herbert Bushit në Shqipëri në tetor të vitit 1996. How are you? Good to see you. How are you? Mr. President, how are you? General, Një kujtim nga Vlora dhe bregdeti i saj, të cilin zoti Bush e cilësoi të shkëlqyeshëm. Bojkotimi të raundit të dytë dhe rizgjedhjeve që do të bëhen në 17 zona. Bojkotimi po përdoret nga ish komunistët si një mjet për destabilizimin e Shqipërisë, por nga ana tjetër nënvizoi presidenti, dua t'ju siguroj se Shqipëria është dhe mbetet një vend stabil e vendosur në konsolidimin e demokracisë dhe ekonomisë të rregullt. Zoti Bush dhe generali Powell i uruan presidentit Berisha suksese të reja në punën e tij. Në vitin 1997, në shtator të vitit 1997, mas ngjarjeve shqiptare dhe rikthimit në pushtet të Partisë Socialiste, Fatos Nano, kryeministri i vendit i sapo zgjedhur atë ditë, pati një takim me sekretarin amerikane të shtetit Madeleine Albright në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Takimi nuk është i dokumentuar, nuk gjendet kronikat e kohës, po e përmend si fakt për të vijuar më pas. Menjëherë mbasi Nano u largua në vitin 1998, ai u zëvendësua nga një kryeministër i ri, 30 vjeçar, i quajtur Pandeli Majko. Pandeli Majko qelloi që të ishte kryeministri i Shqipërisë në një prej momenteve më të rëndësishme të shqiptarëve, por padyshim dhe një prej momenteve më të rëndësishme të decizive të administratës amerikane në angazhimet e saj të jashtme. Në shkurt të vitit 1999, Majko u ndodh në mëngjesin e lutjeve në Washington, ku u takua me sekretarin amerikan të shtetit Madeleine Albright dhe njëkohësisht me Bill Clinton, presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës, gjatë një momenti të mëngjesit lutjeve. Pranë sallën e mëngjesit lutjeve u shkëputën në një sallë të veçantë për të pasur një bisedë. Insistimi i amerikanëve ose shqetësimi i amerikanëve konsistonte në faktin që pak ditë më pas pritej të niste në Rambuje, pranë Parisit, në kështjellën e Rambujes, të nisnin bisedimet midis shqiptarëve të Kosovës dhe Serbisë së Miloševićit, dhe delegacioni i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, që ishte forca reale determinuese në Kosovë, nuk kishte vendosur që të merrte pjesë ose të përfaqësohej ende. Majko si kërkua një mbështetje shqiptare në këtë drejtim, të cilën ai në një farë mënyre e premtoi. Po si është kronika, ose si e paraqisnin kronikat e kohës takimin e Majkos me Albrightin dhe si e kujton Majko vetë bisedën e tij me presidentin Bill Clinton. Kronika është kronikë e kohës e vitit 1999, intervista e Majkos e takon vitit 2007, le të ndjekim të dyja bashkë. Shefja e diplomacisë amerikane Madeleine Albright i ka kërkuar kryeministrit Majko të bindur udhëheqësit shqiptar të Kosovës për fshirur QK-n që të marrë pjesë në bisedimet shqiptaro-serbe që do të zhvillohen pas 4 ditësh në Rambuje të Francës. Presioni amerikan vjen menjëherë pas refuzimit të udhëheqësit politik të UÇK-s Adem Demaçi për të marrë pjesë në këto bisedime. Albright ka theksuar se ky është shans historik për shqiptarët e Kosovës për të krijuar mundësinë e veçqeverisjes në një të ardhme të afërt. Ajo ka përsëritur kërcënimet për sulme ushtarake ndaj serbe nëse nuk arrihet në një marrëveshje. Albright i ka kërkuar Majkos të vazhdojë luftën ndaj korrupsionit dhe për rivendosjen e rendit publik. Ai shpreson që Partia Demokratike t'i jap fund bojkotit ndaj parlamentit. Zyrtarët e saj kanë patur kontakte direkte me Majko në mënyrë të vazhdueshme për të rejat më të fundit nga vizita e tij në SHBA. Ndonse deri tani nuk është bërë e njohur tema e bisedimeve, sipas burimeve zyrtare Majko do të bisedojë me Clinton veçanërisht çështjen e Kosovës, takimin të përfaqësuesve kosovar në Rambuje të Francës, si dhe çështje të tjera të sigurimit dhe të zhvillimit të Shqipërisë.
folëm shumë qartasi me njëri tjetrin, për fat të mirë gjërat ishin të tilla që nuk mund të lëvizje shumë gjatë, unë i shmanga të gjitha hyrjet, daljet diplomatike dhe folëm direkt për Kosovën. Aty pata tundjen e parë të kokës, që mua më duk gjëja më e rëndësishme. I kërkova presidentit e Shtetit Bashkuar të Amerikës largimin e trupave ushtarake nga Kosova. Momentin që do të bënin fotografitë e momentit apo të takimit, si do dalim, më pyeti zoti Clinton, i thash shiko, unë do dua fotografinë ashtu siç ka dalë ti me atë që pëlqejmë dy bashkë me presidentin Kennedy. I plasi gazi me të madhe, holli dorën në qafë dhe pastaj ajo ishte fotografia e cila u bë simboli, le ta quajmë kështu, i vizitës në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Në fakt, lufta e Kosovës filloi në 24 mars të vitit 1999, i Shtetet Bashkuara të Amerikës u impenjuan në një prej fushatave më delikate të tyre, por padyshim dhe më të suksesshme. Ishte ndërmarrja e parë e NATO-s, e të gjithë forcave të NATO-s, sulmi i parë ose goditja e parë e kësaj aleance kundër një vendi konkret, dhe kjo në favor të çlirimit në një farë mënyre, ose nëse të përdor fjalën e saktë, të mbrojtjes së drejtave të shqiptarëve të Kosovës që po masakroheshin nga regjimi i Miloševićit. Në prill të vitit 1999, gjatë samitit të 50 vjetorit të themelimit të NATO-s, një moment mjaft delikat dhe deciziv për aleancën e Atlantikut, presidenti shqiptar Recep Mejdani udhtoi drejt Washingtonit, Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku pati dhe një takim me presidentin Bill Clinton. Nuk ka një kronik të këtij takimi, unë po i nënvizoj gjitha këto takime duke insistuar që nuk ka një kronik të saj, por nga ana tjetër duhet nënvizojmë faktin që biseda midis Recep Mejdani dhe Bill Clintonit ishte fokusuar tek problemi i emergjencës së kosovarëve, të cilët kishin mbritur, shqiptarëve të Kosovës, i kishin mbritur në Shqipëri pas eksodit masiv dhe përzënies masive që ju kishin bërë atyre forcat represive të Miloševićit dhe forcat paramilitare serbe atje. Ky takim, thash, mbetet i pa dokumentuar, por gjithsesi është një takim i cili ka një peshë në zhvillimin e atyre ngjarjeve, për të vijuar më pas me një vizitë të pritshme të asaj që ka vizituar sot Shqipërinë sekretares amerikane shtetit Hillary Clinton në funksionin e zonjës parë, zonjës së presidentit Bill Clinton, e cila pritej që të vizitonte Shqipërinë në vitin 1999 me idenë që vizita e saj do të ishte pararencia e një vizite të presidentit Bill Clinton që ai do të zhvillonte në Shqipëri në fund të luftës Kosovës pranë vitin 1999. Po përse vizita e Hillary Clintonit, që do të ishte e para e saj në Shqipëri në atë kohë, u pezullua ose nuk u realizua. Le të ndjekim dëshminë e ish kryeministrit Pandeli Majko në atë ditë, i cili rrëfen që gjithçka ndodhi për arsye të disa armëve që qellonin në ajër në kohën që trupat e sigurisë, pra që kishin ardhur të çekonin sigurinë në Shqipëri, ishin duke kontrolluar vendin. Le ta ndjekim të dëshit Majkos, që është më shumë një detaj në gjithë të histori interesante. Fillimisht pritej të vinte zonja Clinton. Stafi i saj kishte ardhur në Shqipëri, kjo diskutohej gjatë periudhës luftës, pra pa u mbyllur lufta, do të shkonte në kampin e refugjatëve në Kukës, bile do të merrte edhe fëmijë atje për t'i kuruar. Mirë, po kur stafi po kthehej diku nga zona e Laçit, nëse mund të flasim kështu, disa të pirk po qellonin në ajër. Kjo pastaj e mbylli kapitullin e vizitës zonjës Clinton dhe pastaj të presidentit Shtetet Bashkuara të Amerikës në Shqipëri. Bill Clinton i mbriti për një vizitë në të vërtetë në Ballkan për atë që quaj turi falenderues për luftën e Kosovës. Ai nuk ndaloi në Shqipëri, por ai thirri presidentin e Shqipërisë dhe kryeministin e Shqipërisë për një takim në Shkup të Maqedonisë. Ishte një shans i humbur për Shqipërinë që një president amerikan ta vizitonte atë dhe në shenjë falënderimi për pritjen që ishte bërë 1 milion shqiptarëve të Kosovës, thuajse 1 milion shqiptarëve të Kosovës që kishin mbritur në Shqipëri, por njëkohësisht edhe për mbështetjen e vazhdueshme që Shqipëria kishte dhënë si vendi i vetëm ose ndoshta më i rëndësishëm pro-amerikan i Ballkanit, për të mos thënë vendi i vetëm pro-amerikan i Ballkanit. Bill Clinton ishte pritur ndërkohë në Greqi me protesta masive, ai u prit në Shkup me një skepticizëm të madh, por nuk mbriti në Shqipëri ku pritja padyshim do të ishte entuziaste. Presidenti Recep Mejdani, sikur të thash, dhe kryeministri Majko mbritën për të takuar Bill Clintonin në Shkup. Me Bill Clintonin, presidenti Mejdani kishte pasur edhe një bisedë të mbarshme telefonike, të dyja kronikat bashkë, të marrë nga edicionet e lajmeve të televizionit Klan, ajo telefonatës midis tyre dhe ajo vizitës në Shkup, do të jenë të shoqëruar së bashku, do të ndiqni tani.
Presidenti Amerikan Bill Clinton falenderon sërish popullin shqiptar për kurajon e treguar në përballimin e krizës. Gjatë një bisede telefonike në mbrëmjen e djeshme me presidentin shqiptar Recep Mejdani, presidenti Clinton shprehu angazhimin e tij të plot për kthimin në siguri maksimale të gjithë të shpërngulurve me forcë nga Kosova, për normalizimin e jetës së tyre dhe për thellëmin e bashkëpunimit amerikano-shqiptar. Presidenti ynë Mejdani ka vlerësuar kontributin e madh të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe personalisht të presidentit Clinton në zgjidhjen e krizës dhe të ardhmen e rajonit. Në emër të popullit shqiptar dhe mbar kombit, shprehu falenderimin dhe konsideratat e tij më të lartë për këtë kontribut të paçmuar që do të regjistrohet me gërma të arta në historinë tonë. Presidenti Recep Mejdani ritheksoi dhe një herë dëshirën e zjarrt të shqiptarëve për ta patur presidentin Clinton dhe zonjën e parë qoftë dhe për një kohë të shkurtër në gjirin e tyre. Nesër në Shkup, presidenti i Republikës Recep Mejdani do të takohet për të tretën herë me presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Bill Clinton. Clinton do t'i ofrojë Mejdanit mbështetjen amerikane për rimëkëmbjen ekonomike e sociale të Shqipërisë pas luftës në Kosovë. Krahas shtimit të pranisë të trupave të NATO-s në Shqipëri, Clinton do të hapë mundësinë e thellimit të partneritetit të Shqipërisë me Aleancën e Atlantikut të Veriut drejt anëtarësimit të plotë në këtë organizatë. President, cilat janë mesazhet që do i përcjellni presidentin amerikan Clinton? Janë mesazhet që unë sapo shpreh. Amerikan Cumhurbaşkanı ne mesajı vereceksiniz? Të integrimit sa më shpejt të Shqipërisë në komunitetin demokratik, pranë strukturën europiane dhe euroatlantike, angazhimin dhe prezenca më të madhe të Amerikës në Shqipëri, qoftë civile, qoftë ushtarake, por njëkohësisht prezencë sa më të fuqishme ekonomike të shteteve të grupit G7, të Shteteve të Bashkuara dhe të Bashkimit Evropian për zhvillimin e gjithë rajonit ballkanik, zhvillim për cilin unë jam i bindur që do realizoj ato ëndrat tona, por njëkohësisht ndjenjat, mentalitetet e vjetra do t'i bëj të papërfillshme. Kalojmë tani në spotet publicitare të pjesës së parë dhe rikthehemi sërish në pjesën e dytë në këtë emision të fokusuar tek raportet shqiptaro-amerikane nër vite. Bëhet fjalë për raportet diplomatike, për vizitat e zyrtarëve të lartë amerikanë në Shqipëri dhe vizitat e zyrtarëve të lartë shqiptarë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës të intensifikuara në këto vitet e fundit, pavarësisht se marrëdhëniet diplomatike ishin lidhur në vitin 1922 deri në vitin 1991 nuk pati asnjë vizitë të tillë të rëndësishme, gjithçka nis nga qershori i vitit 1991 kur James Baker, sekretari amerikan i shtetit, vizitoi Shqipërinë. Gjithsesi, kalojmë spotet publicitare dhe rikthehemi sërish. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë emision të fokusuar, në këtë emision dosje të fokusuar kryesisht ose të marr shkak nga vizita e sotme sekretares amerikane të shtetit Hillary Clinton në Tiranë, siç e keni ndjekur në hapjet të emisioni. Jemi rikthyer edhe një herë për të bërë një kronologji të plotë të marrëdhënieve shqiptaro-amerikane ndër vite. Bëhet fjalë jo për të gjithë historikun e marrëdhënieve shqiptaro-amerikane, por ai i pari i viteve 1922-1939 kur u vendosën dhe patën marrëdhënie diplomatike SHBA, nuk ka shumë fakte dhe nuk ka asnjë vizitë të rëndësishme, por ato të mas vitit 1991 janë intensive dhe mjaft të rëndësishme. Kemi mbritur në vitin 1999, në vjeshtën e vitit 1999, kur në Shqipëri është zgjedhur një kryeministër i ri quhej Ilir Meta. Ilir Meta në nëntor të vitit 1999 niset për në samitin e OSBE-s në Stamboll, ku do të kishte një takim surprizë me presidentin amerikan Bill Clinton. Si e kujton Ilir Meta takimin me Bill Clintonin në Stamboll, pra të Turqisë, në samitin OSBE-s? Le ta ndjekim. Jemi përshëndetur bashkë, unë jam prezantuar, duke i thënë që unë jam kryeministri i Shqipërisë e tjerë, dhe ai më njëherë ka reaguar, pra ju jeni më i ri se sa para arsi. Përsëri Shqipëria do të ketë kryeministrin më të ri të Evropës. Dhe unë i thash që nuk duhet të jem krenar vetëm për kaq, do që jam i ri, por duhet bëj diçka më shumë për vendin tim dhe për këtë kam shumë nevojë për mbështetjen tuaj e kështu me radhë. Dhe ajo që është më interesante, sepse patëm edhe disa shkëmbime tjera, në fund fare të këtij samiti, kur do të bësh family photo, dhe unë pata një rast shumë privilegjuar, ndoshta edhe për shkak të alfabetit të vendit, që ti isha midis dy njerëzve kryesorë të samitit,
midis presidentit Demirel, që ishte organizatori summitit, dhe presidentit Clinton. Dhe gjatë gjithë kësaj kohe, të gjithë kryetarët e delegacioneve, kryeministra, president që vinin, takoheshin me Clintonin, me Demirelin, normalisht takoheshin edhe me mua. Padyshim do ishte një njeri i jashtëzakonshëm, edhe unë ndoshta rrallë mund të kem takuar në një njeri kaq të përqendruar, duke patur parasysh ngarkesën e jashtëzakonshme që ka një burr shteti, një drejtues i një vendi shumë të madh. Dhe tjetra që më ka lënë përshtypje tek presidenti Clinton është aftësia e jashtëzakonshme e reflektimit dhe improvizimit, sepse edhe gjatë summitit ne kemi qenë të ulur shumë pranë, kemi qenë unë, kancelari Schröder dhe presidenti Clinton, e tillë ka qenë renditja, edhe për shkak ndoshta të alfabetit, dhe kam vënë në re që fjalimin që i vunë në seancën plenare përpara ndihmësit e tij, ai me dorën e tij, me sallaken e tij, domethënë, e ka ndryshuar krejtësisht dhe ka improvizuar, e ka rindërtuar, dhe ishte një nga fjalimet më të rëndësishme, pasi pati ballaqim të fortë me presidentin Jeltsin për problemet e Çeçenisë në atë kohë. Në shkurt të vitit 2000, kur Ilir Meta ishte sërish kryeministri i Shqipërisë, Madeleine Albright, sekretari amerikane e shtetit, njeriu që më së shumti kishte ndikuar drejt goditjes forcave të Miloševićit dhe asaj që quhej një luftë morale në shpëtim të shqiptarëve të Kosovës, mbriti për një vizitë në Shqipëri. Ishte një moment delikat pas ngjarjeve të vitit 1997 dhe pasigurisë vitit 1999, por ajo vendosi të vinte në Shqipëri. Në një vizitë e cila ka mbetur mirë dokumentuar në kronikat e televizionit Klan dhe që mund të pra që vjen tek ju përmes 3 kronikave të montuara midis tyre, pra të bashkuara me njëra tjetrën. Kronika e parë është vizita e saj në Shqipëri dhe ajo në parlamentin dhe fjala në parlamentin e Shqipërisë. E dyta është një miting që e mbajti së bashku me Ilir Metën përpara selisë së kryeministrisë, dhe e treta është vizita që konferenca e shtypit që Madeleine Albright, sekretari amerikan e shtetit dhe kryeministri Ilir Meta mbajtën së bashku në pallatin e kongreseve në Tiranë. Madeleine Albright kishte mbritur një herë më parë në Shqipëri si ambasadore e Shtetit Bashkuar të Amerikës në Kombet e Bashkuara në shtator të vitit 1993, ku kishte dhënë një konferencë shtypi po në atë sallë të pallatit të kongreseve. Për le të ndjekim tani dhe një herë to 3 kronikat që vinë nga shkurti i vitit 2000, janë kronikat të kohës të edicionit lajmeve të televizionit Klan, të gjitha kronikat janë kronikat të kohës. Le të ndjekim. Nderuar Zoti Presidenti i Republikës, nderuar Zoti Kryeminist, të nderuar përfaqësues të trupit diplomatik, të fesë dhe institucione kryesore të vendit, miqët ftuar, duke përshëndetur pjesëmarrjen tuaj në këtë seancë të veçantë, më lejoni që në emër të Kuvendit Shqipërisë t'i uroj mirëseardhjen sekretares së shtetit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, zonjës Albright, në Shqipëri dhe këtu në parlamentin shqiptar. Ne vrem me kënaqësi se marrëdhëniet mes vendit tonë
dhe Shtetet e Bashkuara janë nivelin e tyre më të lartë, çka dëshmohet qartë edhe nga kjo vizitë historike. Thank you very much. Thank you. Speaker Janushi, President Medani, Prime Minister Mehta, members of the Council of Ministers and the Parliament, it is a special pleasure and privilege to be here in Shqipëri. I am pleased to return to Tirana after 6 years. Dhe gëzon që kthehem përsëri në Shqipëri pas 6 vjetësh dhe flas para këtij parlamenti në përvjetorin e 80 të tij. Gjatë luftës së ftohtë, shumica e njerëzve në botë nuk dinin shumë për ngjarjet në Shqipëri. Për një kohë shumë gjatë, ju ishit të izoluar nga pjesa tjetër e Europës dhe nga Shtetet e Bashkuara. Dhe ju falenderoj shumë që më lejuaj të vizitoj Tiranën dhe të flas para jush sot. Të nderuar pjesëmarrës, më lejoni të falenderoj përzemërsisht zonjën Albright për fjalën e saj të ngrohtë me mesazhet tepër miqësore që i adresoi popullit shqiptar në Shqipëri e Kosovë, duke siguruar se vlerësimet për situatën në rajon, Shqipëri, Kosovë dhe rrugëzitjet e parashtruara këtu në emër të qeverisë amerikane kanë mbështetjen e plot këtij kuvendi sot e në të ardhmen. Më lejoni të nderuar deputet të përcjell mikën tonë nderuar me të respektet e duhura. Dhe zonja Albright, për të përshëndetur qytetarët shqiptar që aq shumë vlerësojnë vizitën e saj, ju drejtua jo vetëm qytetarëve të mbledhur përpara sheshit të kryeministrisë, por gjithë popullit shqiptar me një mesazh menjëherë pas takimit me kryeministrin Mehta. I am very, very pleased to be here in Albania with all of you. Thank you for this greeting. Jam shumë e kënaqur që jam këtu në Shqipëri, me ju. Ju falenderoj shumë për pritjen. Kështu e nisi fjalën e saj mike amerikane me medaljonin e urdhrit të Art Gjergj Kastriot Skënderbeu në gjoks. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të përkrahin Shqipëri në çdo hap të luftës kundër krimit, kontrabandës, vendosjes së rendit dhe vazhdimit të reformave ekonomike për t'i hapur kështu rrugën e investimeve. Ka deklaruar kështu sekretari amerikane e Shtetit Madeleine Albright në konferencën e përbashkët për shtyp me kryeministrin Ilir Mehta. Ne e dim që ajo se nuk është e lehtë të luftohet korrupsioni, por është tepër thelbësore që të vendoset rendi dhe ligji në Shqipëri. Sipas zonjës Albright, Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të bëjnë çmos për të ndihmuar qeverinë dhe vetë kryeministrin Mehta në dedikimin e tij në luftën kundër korrupsionit. Sekretari amerikane e Shtetit ka konfirmuar se qeveria amerikane do të ndihmojë kryesisht për forcimin e rendit me një shumë prej 9 milion dollarësh. Duke u ndalur tek zhvillimet politike në Shqipëri, Albright ka nënvizuar se partitë politike duhet të bashkëpunojnë me OSBE-n për krijimin e një strukture të pavarur zgjedhore. Ne e shohim Shqipërinë, tha ajo, si një faktor të rëndësishëm për stabilitetin në rajon, ndaj dhe kërkojmë edhe zhvillimin e mëtejshëm të saj. Ndërkohë, kryeministri Mehta ka deklaruar se mesazhet e zonjës Albright japin qeverisë më shumë inkurajim në këtë përpjekje të vështirë. Është një mesazh që do të vazhdoj së bashku me mbështetjen që Shtetet e Bashkuara dhe komuniteti ndërkombëtar japin qeverisë shqiptare në këtë përpjekje mjaft të vështirë, ku për 10 vjet si rezultati i një tranzicioni shokus, vendi ka përjetuar procese masive korruptive dhe për fat keq një pjesë të klasës politike të papërgjegjshme në gjithë këtë proces tranzicioni dhe që nuk ka vullnetin e dur për ta futur këtë proces në rrugën e verifikimit institucional dhe përsa i takon rezultateve, u mendoj së pari njëherë nuk duhet të presin askush që në 3 muaj
të luftohet i korrupsion që është kultivuar në 10 vjet nga papërgjegjshmëritë e gjithë politikanëve dhe qeveritarëve që kanë patur mundësi të bëjnë më shumë. Së dyti, kjo nuk do të shërbejë si justifikim për qeverinë që unë drejtoj që të vonohet në përpjekjet për të dhënë më shumë rezultate. Për sa i përket zhvillimeve në Kosovë, veçanërisht në zonën e nxehtë të Mitrovicës, Albright shprehu shqetësimin e saj dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke deklaruar se atje janë dërguar më tepër forca ushtarake dhe policore. Albright u shpreh se ndarjet nuk janë të përshtatshme, por duhet të ekzistojë bashkëtesa në paqe e shumë etnive. Ajo theksoi se sulme ndaj forcave të KFOR-it nuk do të falen nga cilat do palë qofshin. Sekretari amerikane e shtetit ka deklaruar në përfundim të konferencës për shtyp se e kishte ndjer veten të mikëpritur në Shqipëri. Në maj të vitit 2001, në momentin që Shqipëria po tentonte të hynte në një fushat zgjedhore që do të zhvillohej në qershor të ati viti, Ilir Meta ndodhej për një vizitë në Washington. Gjatë kësaj vizite, gjatë takimit me këshilltaren e sigurisë kombëtare Condoleezza Rice në zyrën e saj, ai pati një takim për 20 ca minutash me presidentin e Shtetit Bashkuar të Amerikës George W. Bush. Ishte një takim surprizë, i cili siç dëshmon Ilir Meta në rrëfimet e tij të mpasme të vitit 2007, synonte kryesisht, pra kishte një shqetësim amerikan ose përcillte një shqetësim amerikan atë që lidhej me luftën në Maqedoni dhe me situatën e turbullt në Maqedoni. Pra, Ilir Meta dhe bisedoi me presidentin amerikan George W. Bush kryesisht për Maqedoninë. Po si e kujton Ilir Meta këtë bisedë të tij me presidentin amerikan dhe cili ishte thelbi i saj? Le ta ndjekim. Presidenti Bush, do mendoj unë, ishte i përqendruar thjesht në çështjen e Maqedonisë. Do nuk mendoj se ai kishte njohuri më të plotë apo më të thella se si ishte situata në Shqipëri, bëri një vlerësim të përgjithshëm të ecurisë reformave demokratike, por do në kryesisht interesi i tij ishte i karakterit, do thosha, rajonal. Dhe një vlerësim që Shqipëria dhe qeveria e Shqipërisë të vazhdonin atë politikë konstruktive rajonale që ndihmonte edhe SHBA dhe NATO për zgjidhjen e problemit të Maqedonisë. Në vitin 2002, një tjetër sekretar amerikan shtetit do të bëhej sekretari i tretë që vizitonte Shqipërinë, Colin Powell. Colin Powell mbriti në Shqipëri për të firmosur një marrëveshje dypalçe midis Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Shqipërisë për atë që quhej mos ekstradimi i nënshtetësve amerikanë në gjykatën ndërkombëtare penale në një nënshkrim që u bë në Tiranë midis tij dhe kryeministrit Fatos Nano. Ishte një vizitë e pritshme që padyshim angazhoi mjaft që tërhoqi mjaft vëmendjen e mediave dhe që angazhoi mjaft qeverinë shqiptare. Ne e sjellim këtë vizitë, pra vizitën e tretë një sekretari amerikan të shtetit në vitin 2002, përmes 4 kronikave të televizionit Klan, që lidhen me mbërritjen e Paullit në Tiranë, takimin e tij me ministrin e jashtëm dhe zëvendës kryeministrin Ilir Meta, një shëtitje gjatë në momentin që ai takoi presidentin Mojsiu për të shkuar drejt kryeministrit Fatos Nano, si edhe në nënshkrimin së bashku me Fatos Nanon të marrëveshjes dypalçe shqiptaro-amerikane për mos ekstradimin e nënshtetësve amerikanë drejt gjykatës ndërkombëtare penale. Le ta ndjekim këtë material filmik që përmbledhet në 4 kronika, insistoj edhe një herë, kronika të kohës, të sjella siç janë transmetuar në atë kohë në edicionin qendror të lajmeve të televizionit Klan. Thank you. Thank you very much. Thank you, Jim. Mendoj se ishte një takim tepër miqësor, cili i korespondon vetë frymës marrdhënieve midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe po kështu takimi i cili u përqendrua veçanërisht dhe për sa i takon situatës në rajon, përpjekjeve që bën komuniteti ndërkombëtar për ta stabilizuar atë akoma më tej, për të evituar dhe izoluar çdo vata krize, dhe po kështu u përshëndet roli që lozë Shqipëria dhe qeveria e saj
si faktor konstruktiv në rajonin e Europës juglindore dhe po kështu theksua se forcimi i mëtejshëm i stabilitetit në Shqipëri dhe përparimi i demokracisë në Shqipëri janë tepër të rëndësishme për vetë zhvillimet pozitive në rajonin tonë. Dëshiroj të theksoj se sekretari i shtetit zoti Powell vlerësoi përpjekjet që bëhen për përparimin e demokracisë në Shqipëri, natyrisht që kemi diskutuar edhe lidhur me zgjedhjet e ardhshme, në kuptimin që ato janë një tjetër moment i rëndësishëm për të përmirësuar akoma më tej imazhin e Shqipërisë, po ekosisht si faktor i rëndësishëm për të forcuar akoma më tej stabilitetin dhe progresin që ka arritur Shqipëria në këto vite. Atëherë dëshiroj t'ju falenderoj një herë për vëmendje. Thank you for your attention. Tepër i përpik, sekretari amerikan i shtetit Colin Powell mbërriti në Shqipëri duke zbritur nga avioni United States of America në aeroportin e Rinasit në orën 11:50. I qeshur dhe me ecje sportive, zoti Powell ka zbritur në aeroportin ndërkombëtar i cili ishte blenduar si asnjëherë tjetër nga masat e larta të sigurisë. Përshëndetjet e para të sekretarit amerikan të shtetit kanë zgjatur vetëm pak minuta dhe ai është takuar fillimisht me ambasadorin amerikan James Jeffrey, kryeministrin shqiptar Fatosnano dhe ministrin e jashtëm Ilir Meta. Menjëherë pas takimit të parë me autoritetet e shtetit shqiptar, zyrtari i lartë amerikan është detuar për në Tiranë me një makinë të blinduar të ambasadës e ndjekur nga eskorta e personaliteteve dhe forcave të shumta të sigurisë që kanë pezulluar për disa momente jetën nga aeroporti i Rinasit deri në kryeqytetin shqiptar. It's very good also for getting the people here. The Prime Minister office is only 150. Shqipëria angazhohet të mos dorëzojë qytetarët amerikanë në gjykatën ndërkombëtare penale pa konsensusin paraprak të Shteteve të Bashkuara. Marrëveshja është firmosur në Tiranë nga sekretari amerikan i shtetit Colin Powell dhe kryeministri shqiptar Fatosnano. Në tekstin e marrëveshjes ndër të tjera thuhet se qeveria shqiptare, e cila adheron në gjykatën ndërkombëtare penale, nuk do të autorizojë dorëzimin, transferimin ose ekstradimin e asnjë qytetari amerikan, personeli ushtarak dhe askënd tjetër që ka punuar ose punon për qeverinë e Shteteve të Bashkuara pa autorizimin paraprak amerikan. Si sekretari Powell dhe kryeministri Nano e vlerësuan këtë marrëveshje një hap të sigurt që afron më shumë të dy vendet. Ne shpresojmë që kjo do të shpejtojë dhe të ndihmojë në përmirësimin e marrëdhënieve ekonomike dhe sociale dhe politike, në afrimin me NATO dhe me Bashkimin Evropian. Marrëveshja për artikullin e 98 ishte shumë e rëndësishme për ne, për Shtetet e Bashkuara që nuk jemi nënshkruese të Traktatit të Romës. Ne arritëm në mirëkuptimin se është në interesin e të dy vendeve pra që të nënshkruajmë marrëveshjen mbi artikullin 98. Unë besoj se kjo është një ngjarje e rëndësishme paralel
me nënshkrimin e një pakti, një traktati trepalësh së Bashku me Shtetet e Bashkuara për rrugën e përbashkët e integrimit drejt institucioneve euroatlantike. Marrëveshje të tilla Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë nënshkruar dhe me disa vende të tjera që marrin pjesë në gjykatën penale. Kjo gjykatë me seli në Hag ka për detyrë të gjykojë persona përgjegjës për dhunimin e të drejtave të njerëzit, krimet e luftës dhe genocidin. Shqipëria ka aderuar në këtë traktat të gjykatës ndërkombëtare penale me një vendim që ende nuk është ratifikuar nga Parlamenti shqiptar. Bas se kronike, kalojmë bas këtij grupi kronikash, kalojmë në spotet publicitare dhe rikthehemi për pjesën e tretë të emisionit ku do të fokusohemi në ngjarjet për vitin 2004 në vijim. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë te ky emisioni fokusuar tek vizita e sotme e sekretares amerikane të shtetit Hillary Clinton në Tiranë, një vizitë që ishte e katërta e një sekretare amerikane të shtetit në Tiranë dhe që ka shkuar, pra ky ka qenë shkaku i këtij emisioni të sotëm, në një rezume të plotë që ne po i bëjmë gjitha takimeve shqiptaro-amerikane të nivelit lart që prej qershorit vitit 1991 kur James Baker, sekretari amerikan i shtetit i asaj kohe, erdhi në Tiranë në vizitën e parë të një zyrtari të lartë amerikan. Është një emision i fokusuar tek vizitat e ndërsjellta, që do të thotë vizitat e zyrtarëve të lartë amerikan në Shqipëri, por dhe vizitat e zyrtarëve të lartë shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është një emision mjaft interesant, i cili vjen përmes kronikave të kohës, siç janë transmetuar në atë kohë pa asnjë lloj komenti të mëpasëm, si dhe dëshmive të mëpasme të protagonistëve kryesor. Le të kalojmë tani në vitin 2004, kur kryeministri Fatos Nano u ftua të merrte pjesë bashkë me 7 kryeministra të Ballkanit në nismën që presidenti George W. Bush kishte marrë për antarësimin e këtyre vendeve në NATO. 4 prej këtyre vendeve do të antarësoheshin fillim, 3 vende të tjera do të antarësoheshin më pas, ku hynte edhe Shqipëria, Kroacia dhe Maqedonia që nuk është antarësuar ende. Nano mbriti një ceremoni në Shtëpinë e Bardhë ku pati një takim të shkurtër si të gjithë kryeministrat e Ballkanit me presidentin George W. Bush. Le të ndjekim kronikën e kohës të shoqëruar me një koment të Nanos për kronikën e vitit 2004 televizionit Klan, me një koment të Nanos të vitit 2007 për takimin e tij me presidentin George W. Bush në Washington. Le ta ndjekim. Me njëherë pas këtij takimi, duke u përgjigjur dhe interesimit të medias kryeministri Nano, u shpreh se është një ditë historike për të gjithë shqiptarët, ku presidenti i Shteteve të Bashkuara garantoi mbështetjen për futjen e Shqipërisë së shpejti në NATO. Unë ndaj me të gjithë shqiptarët këtë mesazh që ma transmetoi presidenti Bush, tha kryeministri Nano. I want to thank the Prime Ministers of Albania, Croatia, and Macedonia who are with us today. Të isha pothuajse përballë me presidentin Bush midis 10 kryeministrave që kishin më gjatë ose më shkurt se sa unë në detyrë. Dhe ishim të ftuar të shprehnim një mesazh përveç shkëmbimit të mendimeve gjatë rreth 19 minutave takim. Dhe mendova gjatë çfarë do t'i them si kryeministri i Shqipërisë, presidentit amerikan. Them, zoti president, ju falenderoj për mikpritjen dhe për vëmendjen e jashtëzakonshme që tregoni për Shqipërinë dhe shqiptarët. Por më lejoni të jemi sinqert dhe t'ju them që kjo është vetëm dita e dytë më e rëndësishme në jetën time e para s'ka ardhur akoma. Ai përgjigjet në mënyrë shumë njerëzore. Cila është dita e parë, thamë, mos është dita kur keni marrë bashkëshorten tuaj simpatike për grua? I them, zoti president, ajo ditë do të jetë dita e pranimit të Shqipërisë në NATO. Më pëlqen ky njeri, u përgjigj Bushi, presidenti Bush. Duket sikur ma hodhi, po unë e kuptova që ai vlerëson më shumë interesat e vendit të tij se sa ato të familjes. Por ndërkohë mbrim padyshim momenti më kulmor. Momenti më kulmor i takon më 10 qershor të vitit 2007 në një vizitë që mbetet e para dhe vetmi një presidenti amerikan në Shqipëri. Ai qëndroi gjatë gjithë ditës në Tiranë për të pasur një takim me presidentin Mojsiu, një takim dhe më pas një konferencë të përbashkët shtypje me kryeministrin Berisha, një drekt ofruar nga kryeministri Berisha dhe më pas një pritje në pallatin e brigadave të ofruar nga presidenti Mojsiu. Ishte një vizitë
që u kulmoi sidomos me një ngjarje befasuese. Pritja e tij në Fushkruj, ku ai mbriti për të përkrahur disa nisma të biznesit, disa nisma amerikane në favor të biznesit, ishte e pabesueshme. Pritja e tij ishte e pabesueshme nga entuziazmi i njerëzve dhe u komentua nga të gjitha rrjetet botërore me ngjyrime të ndryshme. Po cila është kronika e vizitës presidentit ose grupi kronikave të vizitës presidentit George W. Bush në Tiranë? Le të ndjekim këto kronika që janë, thash, transmetime të kohës dhe bruto të marra në ato kohë. Është, thash, momenti më kulmor i vizitet një presidentit amerikan në Shqipëri dhe padyshim më rëndësishme. Le ta ndjekim. Në orën 9:30 avioni Air Force One bërriti në aeroportin e Rinasit. Presidenti i Shteteve të Bashkuara George W. Bush dhe bashkëshortja e tij Laura Bush kanë zbritur nga avioni dhe janë pritur nga ministri i punëve të jashtme Lulzim Basha dhe kryetarët e grupeve parlamentare demokrat dhe socialist. 2 fëmijë të veshur me kostume popullore i kanë dhuruar lule 2 miqve. Eskorta e presidentit amerikan është drejtuar më pas në pallatin e brigadave ku është zhvilluar ceremonia e pritjes. Rreth orës 10 minuta, presidenti Bush ka mbërritur në pallatin e brigadave, ku është zhvilluar ceremonia zyrtare e pritjes së tij nga presidenti i Republikës Alfred Moisiu, si dhe përfaqësues të forcave politike dhe drejtues të institucioneve kushtetuese. Pas ceremonisë së pritjes dhe takimit me të gjithë të pranishmit, presidenti Bush është dekoruar nga homologu i tij shqiptar me urdhrin e flamurit kombëtar, në shenjë mirënjohje për rolin historik në mbrojtje të lirisë, demokracisë dhe të drejtave kombëtare në të mirë të kombit shqiptar dhe mbar rajoni. Më pas, 2 presidentët kanë zhvilluar një takim kokë më kokë për rreth 25 minuta, ku kanë folur për çështjen e Kosovës, zhvillimet demokratike në Shqipëri dhe antarësimin e vendit tonë në NATO. Burime zyrtare nga presidenca thanë për televizionin Klan se mes 2 presidentëve është biseduar dhe për zhvillime demokratike në Shqipëri. Ata i kanë cilësuar gabimet politike si zhvillime normale të një vendi në proces demokratizimi, por kanë këmbgulur në rëndësinë e institucioneve kushtetuese të pavarura, si shenjë një maturie politike. Travel pool. Travel pool this way. White House travel pool. Kështu e ka mbyllur vizitën e tij disa orëshe në Tiranë presidenti amerikan George W. Bush, i brohoritur nga 10 qytetarë entuziastë që me gjithë kohën e nxehtë dhe orarin e drekës qëndruan dhe pritën përshëndetjen e presidentit amerikan. Dy minuta para se eskorta madhështore që shoqëronte presidentin Bush të mbërrinte në sheshin Skënderbej, helikopteri dhe avion ushtarak survejuan zonën. Për disa orë, rrugët e kryeqytetit kanë qenë bosh përveç momenteve të mikpritjes shqiptare. Mira forca policie kanë blinduar çdo aks rrugor ku delegacioni presidencial amerikan pritet të kalonte gjatë takimeve të paralajmëruara me krerët e shtetit shqiptar. Avion ushtarak kanë survejuar qendrën e Tiranës dhe kryesisht bulevardin me 2 sheshet, Nën Tereza dhe atë Skënderbej, ndërsa tarracat e ndërtesave ishin blinduar me pushkatarë sniper amerikan, që mbanin në vëzhgim çdo lëvizje të pakontrolluar.
Në Tiranë, por dhe në Fushkruj, njerëzit kanë respektuar maksimalisht masat e sigurisë të vizitës së presidentit Bush. Presidenti amerikan George W. Bush ka shpallur në Tiranë se Kosova do t'jetë së shpejti e pavarur, gjatë konferencës së përbashkët për shtyp me kryeministrin Sali Berisha, duke u përgjigjur interesimit të mediave. Presidenti Bush ka shprehur në mënyrë të drejtpërdrejtë dhe prerazi qëndrimin e tij për Kosovën e pavarur. What you do is you get your diplomats working with Russian diplomats as well as EU diplomats to see if there's not common ground. In other words, there has to be an effort to see if we can't find a way for everybody to say, well, it's a good idea. And if you end up being in a position where you don't, at some point in time, sooner rather than later, you got to say enough's enough. Kosovo's independent. And that's the position we've taken. The people of Kosovo need to know that it is a solid, firm position. And even though there's diplomacy and talks, hopefully trying to find a way forward to accommodate Russia and Serbia and the EU. By the way, most people in the EU are very much in favor. The EU position is for the Ahtisaari plan. They just hope that there is some way that we can reach an accommodation with a variety of interests so that the transition to independence will be as smooth and easy as possible. But if that it's apparent that that's not going to happen in a relatively quick period of time, in my judgment, we need to put forward the resolution. Hence, deadline. Mbështetja e plot për integrimin e Shqipërisë në NATO ka qenë një tjetër qëndrim i presidentit Bush, bashkë me këshillat e qarta për politikanët shqiptar. And it's very important for the political figures here in this country to understand what's at stake. The politicians have got to work together now to meet the standards. They got to set aside political differences and focus on what's right for Albania. If the Albanian people want to join NATO, then the politicians have got to work to meet the standards. And so I call upon all in the government and the opposition, to do what is necessary to join NATO, and we'll support you and help you. Nuk ka munguar në fund as vlerësimi për mikpritjen shqiptare. Atmosfera festive e kryeqytetit dhe qytetarët që kishin dalë në rrugë nuk i kanë shpëtuar vëmendjes së presidentit amerikan, por një takim informal i programuar pas dreke në qytetin e vogël të Fushkrujës do të mbahet më gjatë nga i gjithë opinioni botëror. Kjo pasi për herë të parë një president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka thyer protokollin e sigurisë dhe është takuar fizikisht me qytetarët që kishin dalë në mënyrë masive në shesh. Por e sigurt është se askush nuk e kishte parashikuar se do të mund të shikonin pamje të tilla si në qytetin e Fushkrujës, ku vetë presidenti Bushi është kundërpërgjigjur me të njëjtën ndjeshmëri ndjenjave të sinqerta të këtyre qytetarëve. Ashtu si po kaq e sigurt është se momente të tilla do të haseshin edhe në Tiranë, nëse kreu i shtëpisë së bardhë do të kishte lëvizur në këmbë apo në çdo qytet tjetër të Shqipërisë. Kjo sepse duke perifrazuar agjencitë e huaja të lajmeve, në Shqipëri presidenti Bush është më i sigurt se në vendbindjen e tij. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, George W. Bush, është shpallur sot gjatë vizitës së tij në Fushkruj qytetar nderi këtij qyteti. Ai u takua me biznesmen të Fushkrujës që janë financuar nga projekti USAID, partneriteti shqiptar për mikrokredi. Presidenti i Shteteve të Bashkuara përshëndeti kryetarin e Bashkisë së Fushkrujës dhe banorët, si dhe vlerësoi ecurinë e biznesit të krijuar në Fushkruj në bashkëpunim me taksapaguesit e këtij qyteti dhe investitorët amerikan. And so we're excited to be here. Thank you for coming. And we're looking forward to hearing your stories. Është nga eksituese që takohem me pronar të bizneseve të vogla. Dua të falenderoj kryetarin Lauren, I thank the mayor, we thank the owner of the restaurant, and we thank these entrepreneurs for joining us to talk about your story, about your dreams, and about the opportunities a microloan program provided by the taxpayers of the United States is giving you to create jobs. Vizita e presidentit Bush në Fushkruj ka qenë në masa të rrepta sigurie. Marinca, forca speciale amerikane dhe të repartit Renea kanë mbikëqyrur çdo lëvizje, ndërkohë që terreni është kontrolluar nga ajri me helikopter amerikan.
po kaq e sigurt është se mikpritja shqiptare do të mbetet e pashlyer edhe në kujtesën e vetë kreut të shtëpisë së bardhë. Nuk ka asnjë dyshim që vizita e presidentit George W. Bush mbetet momenti më i rëndësishëm në historikun e marrdhënieve midis dy vendeve, historikun e marrdhënieve politike midis dy vendeve. Më pas ka pasur një seri takimesh në nivelin e sekretarëve të shtetit. Kryeministri Berisha është takuar me sekretarin amerikan të shtetit Hillary Clinton, po ashtu ministrat e jashtëm shqiptar janë takuar me Hillary Clinton. Në pranverën e këtij viti, sërish kryeministri shqiptar pati një takim me Hillary Clintonin, të cilën eftoi për një vizitë në Tiranë me rastin e 100 vjetorit të themelimit të shtetit shqiptar. Ajo e pranoi vizitën cilën e ka kryer sot paradite në Tiranë dhe të cilën në mbyllje të emisionin ne po e risjellim edhe një herë për të qenë në vëmendjen tuaj. Pra vizita e sotme e Hillary Clintonit, një material përmbledhës i gjatë gjithë ditës që ajo ka kaluar në Tiranë, e cila është dhe kronika mbyllëse e këtij emisioni dosjet fokusuar tek raportet shqiptaro-amerikane në vite që ndahen në dy pjesë, ato prej vitit 1922 deri në vitin 1939 kur vendosën marrëdhënie diplomatike, por nuk patëm vizitat të niveli dhe ato pas vitit 1991 që kulmojnë në 4 vizitat të sekretarëve amerikan të shtetit në Shqipëri, siç është ajo e James Bakerit, Madeleine Albrightit, Colin Powellit dhe e sotme e Hillary Clintonit, me disa vizita kryeministrash dhe presidentesh dhe kryeministrash shqiptar, se është Sali Berishës, Pandeli Majkos, Ilir Metës, Fatos Nanos dhe Recep Mejdanit në Washington, por që padyshim kulmojnë me vizitën e presidentit George W. Bush në 10 qershor vitit 2007 në Tiranë. Le të ndjekim kronikën e sotme të vizitës së sekretares amerikane të shtetit Hillary Clinton në Tiranë, që është dhe kronika mbyllëse e këtij emisioni. Përpara saj, unë uroj natën e mirë dhe mirupafshim të hënën mbrëmje. Në orën 10:33 minuta, avioni i sekretares amerikane të shtetit Hillary Clinton ul në aeroportin Nën Tereza, duke ngritur kështu si parin e një vizite historike në 100 vjetorin e pavarësisë. Në aeroport, sekretaria e shtetit amerikan u prit nga një delegacion i kryesuar nga ministri i jashtëm Edmond Panariti. Në masa të rrepta sigurie, skorda e sekretares Clinton është nisur drejt pallatit të brigadave, ku u takua me presidentin e Republikës Bujar Nishani. Kreu i shtetit i ka dorëzuar zonjës Clinton dhe urdhrin e flamurit me motivacionin për kontribut dhe meritat të shquara në mbështetjen e Shqipërisë dhe kombit shqiptar në të gjitha përpjekjet për përparim dhe mirëqenie, për konsolidimin e shtetit të së drejtës dhe të një shoqërie të lirë të hapur, për ndihmën e jashtëzakonshme në anëtarësimin e Shqipërisë në NATO, si dhe për mbështetjen e çmuar për shpalljen e pavarësisë së Kosovës, për kontribut të çmuar në konsolidimin e marrëdhënieve tradicionale të ngushta dhe miqësore mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo vizitë historike e zonjës Clinton, siç do ta cilësonte kryeministri Sali Berisha, zhvillohet në vigjilje të festimeve të 100 vjetorit të pavarësisë së vendit. Përpara takimit, sekretaria Clinton dhe kryeministri Berisha folën në praninë të medjave, duke vlerësuar rëndësinë e kësaj vizite, si kurorëzimi i 100 vjetëve, mbështetje të kombit dhe qeverisë amerikane për vendin tonë. Në mënyrë të veçantë, sekretaria Clinton vlerësoi progresin në konsolidimin e demokracisë, në hapjen e ekonomisë dhe në krijimin e mundësive për të gjithë popullin tonë. Çdo vizitë e një sekretari të shtetit në Shqipëri është një vizitë historike, por vizita juaj është më historike sepse përkon në një përvjetor të madh të kombit tim, 100 vjetorin e pavarësisë. Në këtë kontekst ju siguroj se për çdo shqiptar prezenca juaj sot është një margaritar në kurorën e këtij përvjetorit të madh. Shqiptarët janë shumë mirënjohës vendit tuaj, juve, qeverisë suaj, sepse gjatë 100 viteve ja dolëm të triumfojmë në situatat më të vështira dhe ne jemi sot një kombi lirë sepse kemi pasur privilegjin të kishim rolin përcaktues të kombit tuaj, qeverisë dhe vendit tuaj. Edhe një herë ju uroj mirëseardhjen më të ngrohtë. Kjo është një ditë e madhe për shqiptarët. Prime Minister, it's a great honor to be here on the first day of the month that commemorates your 100th anniversary of independence. Zoti kryeministër, është një nderim i madh të jem këtu sot, në ditën e parë të muajit që shënon përvjetorin e 100 të pavarësisë tuaj.
Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë krenar të jenë partner dhe miku juaj, ndërsa ju keni vazhduar të bëni progres, të konsolidoni demokracinë, të hapni ekonominë e të krijoni mundësi për të gjithë popullin tuaj. Ne ju urojmë përzemërsisht për 100 vitet e para dhe presim të çojmë përpara bashkëpunimin e ngushtë për 100 vitet e ardhshme. Pas takimit që zhvilloi me presidentin Bujar Nishani dhe kryeministrin Sali Berisha, sekretari amerikane e shtetit Hillary Clinton u prit nga kryetarja e kuvendit Josefina Topalli. Në një seancë të veçantë të zgjedhurit e parlamentit i rezervuan krye diplomates amerikane një duartrokitje të gjatë në shenjë nderimi dhe vlerësimi. Mirë se erdhe zonja Clinton në Shqipëri dhe në vendin e Shqipërisë. Në këtë atmosferë, sekretarja Clinton rikonfirmoi edhe një herë mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Shqipërinë, teksa ju drejtua kuvendit me një fjalim të posaçëm. Unë jam shumë e gëzuar që jam këtu dhe që më jepet mundësia për të folur përpara parlamentit në Shqipërinë e pavarur dhe demokratike. Është një nder veçanërisht i madh, sepse sot ju po festoni jubileun e 100 vjetorit të pavarësisë. Kryediplomatja falenderoi në mënyrë të veçantë kreun e shtetit për urdhrin e flamurit kombëtar të dhënë në nderim të figurës së saj, ndërsa kryetarja e kuvendit i dhuroi botimin e akteve të pavarësisë së Shqipërisë. Seanca e posaçme parlamentare e mbajtur me rastin e vizitës së sekretares Clinton u ndoq në sallë nga përfaqësues të trupit diplomatik të akredituar në Tiranë, përfaqësues të komuniteteve fetare, drejtues të institucioneve qendrore dhe vendore dhe përfaqësues të shoqërisë civile. Sekretari amerikan e shtetit u takua për 15 minuta dhe me kryetarin e opozitës Edi Rama në një takim të zhvilluar në hotel Sheraton. Kjo ishte një ditë e shkëlqyer për shqiptarët kudo ku janë dhe për Shqipërinë. Ishte padyshim një ditë shumë e shënuar edhe për mua si kryetari i opozitës për privilegjin që pata për të ndarë me sekretarin e shtetit vizionin, idetë dhe besimin në të ardhmen europiane të Shqipërisë. Po 15 minuta ka zgjatur takimi që zonja Clinton ka zhvilluar me një grup fëmijësh të talentuar, por në hotel Sheraton. Vizita e zonjës Clinton e bërë me ftesë të kryeministrit Berisha me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë është shoqëruar nga masa shumë të larta të sigurisë, të ndërmarra në bashkëpunim mes forsave të rendit dhe forsave të sigurisë amerikane.